تط إمام نبيه رحمه الله تعالى نرفن أبو فراس ربيعة ابن كعب الأسلمي رضي الله عنه إتلك كان شربتوري بيغامير صلى الله عليه وسلم ذنغا بانورت أسفاس إتلك ثون بوشا me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe ja sjellja ujin për abdest dhe gjërat që kishte nevojë. E më tha, kërko. I thash, kërkoj prej teje që të shoqëroj ty edhe në xhennet. Tha, a don diçka tjetër? I thash, asgjë tjetër përveç kësaj. Tha, ndihmoj vetes me shumë sejde. Transporton Imam Muslimi sahihun e tij. Pra, një ndodhi interesante nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij, sidomos me ata që kanë qenë shumë afër atij dhe e kanë shërbyer atë nga afër. Ebu Firas Rabiatu ibn Kab al-Aslami radiyallahu anhu ka qenë njëri që ja ka bërë detyrë dhe obligim vetes ta shërben pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Se nëse ju kujtohet që kemi treguar disa herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhomat në cilët kanë ndejt kanë qenë gjithë me murin e xhamisë së tij. Dhe ai Ebu Firasi ka jetu në xhami. Ehli Sifa i thartë ose banorët e Sifas ka qenë Sifa në vend që është xhamis pejgamberit alayhis salam i mbulum ku fukarat e muslimanëve që s'kan pas pasuri dhe shtëpia kanë në xhami. Aty kanë hangër, aty kanë pi, aty kanë jetu se s'kan pas. E tani mund ta paramendoni fotografinë. Ai ka jetu në xhami. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka jetu në dhomën gjithë me xhami. Nuk i pas parasysh ato muret e qerpikut, domthonë qerpiqve që nuk ka qenë edhe shumë trash, kanë ndet afër dhomës së tij. Dhe kur ka pas nevojë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ujë, kia ka sjell enën me ujë. Kur ka pas nevojë për diçka tjetër, ja ka, thotë i ka shërbyer pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo ka qenë e mundshme ai banor i xhamis Muhamedi sallallahu alaihi wasallam banor i dhomës gjithë me xhamin. Dhe ka shërbi. Bile Ebu Firasi Rabiatu ibn Kab al-Aslami radhiyallahu anhu vdes mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një kohë të gjatë. Jeton edhe mas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe përshkrimi i përgjithshëm i kësaj ndodhia dhe këtij rasti, çka është? Do të dashuria e flakt e sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe gatishmëria për ta shërbyer atë. Mirë po, në anën tjetër dalshësh dhe kujdesi i madh i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për rrethin e tij. Edhe ja dha një ofertë që sot na nuk e kemi të qelë. Askush për neve sot nuk e ka këtë ofertë. Kërkot çka dush. Mirë po, që fjala kërkot çka dush, ulemat kanë thonë, prej të mirave të dunjos dhe të ahiret, çka dush li? Edhe normalisht me paskon na, për shembull në vendin e Ebu Firasit, e para që kishmi lip, o Allah një palat. Pse, dhe aji, në gjami i përin. E para, e dyta, o Allah, do pak milionat, shtu që e treta, o Allah një kertë mirë. Në ketë mua betet, krye këput ishin konë punë dënjoje. Edhe Ebu Firasi me paslip dënjoje këshmi kuptu në asot. Pse se njëri s'ka shpi, o s'ka, ku me mblu krytë. Mirë po shikoni, dhe thot, ku kanë qëndru andrat e sahabët për nga mbedi sallohëm. Ku ka qenë qëllimi me arritë? Thot kërkoj prej teje të jem shoqëruesi jot në xhennet. Thot këtu bashkë me ti edhe atje bashkë me ti.
Se neve, inshallah Allahu nuk ne bën nasib neve konkretisht jemi këtë xhamimi, po si umeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ndoshta muj me qenë bashk me te në dynjo si muhabet, mirë po Allahu e din se a do të jemi me te në ahiret. Po na, umeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, 1.600.000.000 musliman, jemi me te në dynjo me muhabete, ama a do të jemi me te në ahiret për pyetje më madhe. Pse se kemi që atë gajle, po ta kishim atë gajle, do t'ishim. Shikoni tash, kujdesin e pejgamberit e sam, tamam, e kuptova unë këtë kërkesën të parë, që ti po don shoqërimin tim në xhenet. Mirë po, a ki ndonjë kërkesë tjetër, se halli jot, ka nevojë për ndihmë ekonomike. A veç aq. Asgjë, ma të e përse kjo nuk du. Kjo për me taftovë dynjon ketë. Kjo për me t'ihe ketë vezveset, ketë gajlet, ketë presionet e dynjose. I vinë shëjtoni, se cilit i vend në krije. Mu mundu e me ja prish atë, si dhejnë këta, atë huzurin, atë rahatlëkun shpirtnor një ibadete. E vjen shëjtoni, se cilit. Mirë po kjo rast vjen me ti ketë plagë me ti shëru. Me taftovë dynjon. Edhe javlej me taftovë dynjon. Tha, kur gjo tjetër zdu, as gjo tjetër nuk du, vetëm ka qëti në gjenet të jemi me ty. Edhe kjo është kërkesë e muha, nuk është e vogël. Se dikush ka më thonë, kur gjo së pas ka lirë. Kur është thështë të me? Aj që i ka qëllimet dynjon. Ama kjo ka lip shumë se do të grada me lartë gjenet, kujti të konë? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Vendi special në xhenet ku do kon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E tash ti më kon shoqërusi ti, domethënë ti hy shumë lart. Shumë kërkesë e mençme, shumë kërkesë e urtë. Shumë kërkesë vizionare, vizionare largpamse në kuptimin kalon për te kufive të dynjas. E bo, ja dha edhe një element se feja islame nuk është fej që vjen ti, rëfesh të prifti, të fshihin gjënat edhe u bune me lache. Në ka. Fejsa më shfej punës. Tha, apo donë, tha, me konë me mund gjënet, tha, një mëj e vetën me shumë se gjde. Së mund është vetë me shkuaj. Më ngritë, të flituru, ja, puno, më ndohu, bën i badet. Një mëj e vetës me shumë se gjde, të do të falë namaz sa ma shumë, që me mërite une se une do të bëjt dua, do të kërkoj për Allahot, po edhe ti një më e pak vete. Dhe kjo është vazhdimisht porosia e islamit. Në të gjithë argumentet fetare, e kupton këtë. Po, rahmeti Allahot është afer atyve që bëjnë mirë. Allahu i ndihmojnë ata që ndihmojnë Allahon. Allahu i shpërblen ata që përpichen. Allahu i udhëzon ata që mundohen, do të pa e boti një hap, Allahu nuk i bën dhe të hape ka ti. Pa u përpjek ti pak, Allahu nuk të ndihmon ti shumë. Edhe kjo është filozofia islamit. Ti duesh me bo hapin e parë, ti duesh me dhënë mundin, ti duesh me u përpjek, ti duesh me mundu, ti duesh me lodh, pak që pastaj me të arti Allahu të shumë. Ama hiq pa bo kur një sen, e më spritë se të vend për Allahu diqka. Se kemi na musliman, që dhe vëllaj unë e balosh që jam musliman, Allah i në gjenet ka me të ti. E ti, a e munu, a e kebo një hap, a e përpjek, jo vëllaj unë, si mës munu, si mës përpjek është, nuk ka. Bilëm të ne, prej fjarëve që i thin, si mës qaj e fmijas, nona si e bëgji. O ti si mës përpushesh pak, si mës levizish heq, s'ka mundësi me të nëshur gjendja jote. Pra një ndodhi shumë interesante nga jetë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe mësime të shumëta të mëdha që mund të nxirren nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E para,
mësimi i parë dhe porosia e parë, se xheneti nuk mund të arrijet ndryshe përveç se me përpjekjen dhe mundin që e jep ti dhe luftën që e bën kundër nefsit të ti për të bë ibadet Allahun dhul gjelal. E xheneti nuk arrijet me andra dhe shpresat kota. Për duhet mund, duhet përpjekje. Edhe si kështë të thash pak më herët, të gjithë argumentet vetore e potencojnë një gjotë të këtirë. Duhet të bësh nismën që të vjenë prej Allahut pasaj bereqeti për kraja, shpërblimi dhe mëshira. Dhe për kështë kak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tregoj se cila është rruga më e sigurt që e qënë besimtari në gradat më të lartët e gjenetit. E i tha ati që e shërbente në dynja, që nëse donë me qenë me te afer në ahiret, le të ndihmon vetën me namaz. Istainu bis sabri was salah, wa innaha le kebiretun illa ala l'khashain. Dihmojeni vetën me durim dhe me namaz. E kjo është e vështirë për gjithë njerëzit, përveç për ata që janë të devotshëm dhe kanë frikë respekt tash Allah. Pra ndihmoje vetën me namaz. Namazi është shtylla kryesore që ndihmon besimtarin në jetën e tij për të gjitha situatat dhe problemet që i ka. Falet namazin obligativ dhe namazin vullnetar dhe namazin e ditës dhe namazin e natës dhe namazin e nevojës dhe namazin e pendimit dhe namaz për çdo gjë. Lidhe zemrën tënde me xhami, lidhe zemrën tënde me namaz, do t'i qenë Allahu dyrt e dynjos edhe të ahiretit. Mundohu përpiqu, kujdesu për namazin, që nëse donë më kujdes Allahu për ti, subhanahu wa ta'ala. Mësimi dhe porosia tjetër, është ajo që duket shumë qartë, kujdesi i madh i shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për të fituar shoqërinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në ahiret. Ai para mendoni një krahasim të bëjmë mes neve dhe atij, dhe atyre. Ai e ka pa. Ka jetuar me të. E ka shoqëruar vazhdimisht. Madje vetëm momenti kur ai ka qenë shtrat në dhomën e ti, me gruën e ti, s'ka qenë kjo aty. Ama prej momenti që e zgjuhu, dhe në momenti ku ka ramë në gjumë, ai ka qenë me te. Shumicën dërmua se tjetës e ti ka qenë me te. Është në gopë duke rejtë afër ti. është në gopë duke e pa. është në gopë duke e ndëgju. është knaqë duke e prekë. Sot ti as e shef, as e ndëgjon, as mund të prekish, as mund të shoqërosh. Ky mallëngjim dhe kjo dëshirë duhet me qenë të nëmbaj mave. Se sa e ati, kështu është logjike e shëndosh. Mire po, fatkesish sot shumica dërmuese muslimanve nuk e kanë këtë mallëngjim, këtë dëshirë, këtë andë dhe këtë kërkesë. Që me shëqru për nga meri sallallahu alaihi wasallam në jetën përfundimtare, në jetën e amshueshme, në jetën e të mirave të papara për njeriu në jetën e ahiretit. E lusim Allahum subhanahu wa ta'ala që gjithve neve të në bënë shëqruës të afërt për nga meri sallallahu alaihi wasallam në gjennet, insha Allah. Meselja dhe mësimi dhe porosia e tretë që del nga ky hadith është një mësim praktik që shpesh herbohet si mabet në përmezgjise dhe oda. A lejot mja ndihmu dikuj duke mor abdes, të asilish ujin, të abish peshkirin për të afshi abdesit? Lejot. Për dikuj sot si më s'ka nevojive, jo. Pa marë për asish, a ka nevoj, a s'ka nevoj, a është i smur, a s'është i smur. Nëse dënë me shërbi dyken, shërbeje, fiton se vapë e saj. Se Ebu Firasi, Rabijat e Ibn Kabil Eslemiju, radiallahu,
e shërbente pejgamberin alajhissalam, jo që ai kishte nevojë, jo që ai ishte i smur, po thjesht prej dashurisë që kishte i bante hizmet. Dhe kjo është rregull që secili njeri sot e kupton, kur e don dikën e shërben. Për shembull muslimani i mirë i devotshëm, kur e don nonën dhe babën e vet, i shërben ato. I shërben, kujdeset për to, ashtu si që janë kujdes ata për ne ku kemi qenë në atë vegjën edhe ku jemi rritë. Nuk lodhet, nuk mërzitet, e bën me dashuri, e bën me dhemshuri, e bën me kujdes. Çka mundohet të fiton kënaqësinë e tyre. Ashtu edhe me hoxhën që e don, si zavetës i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ashtu edhe me njeriun e devotshëm të xhamisë, edhe xhamatin e mirë në xhami, mundohet ta shërben. Nuk i priton shërbimit. Se shërbimi i muslimanit kashi babës vet, kashi hoxhës vet, kashi xhamatit të devotshëm është shenjë e respektit, nderimit dhe dashurisë për të. Edhe ajo nuk e lodh. Edhe të mojnë e men, këtë si mësim nga jeta. Nëse fillon me të lodh një hizmet, një shërbim që e bëndikujt, të adishtë se ki për një men. Edhe nuk buron nga dashuria. Buron prej konsideratave tjera, parametrave tjera që kinë konsiderat. Nuk vjen nga dashuria. Se kur një njeri e bën një punë nga dashuria, kur nuk lodhët. Kur nuk lodhët. Sikur se ka bo Ebu Firasi, edhe sikur se e bën çdo njeri kur është i dashurum në diçka. Nuk lodhët. Dhe na nuk duhet lodhim nga shërbimi i islamit, po ta duham fejnë islamit si duhet. Jo me ndohë 2 vjetë, 3 vjetë dhe kontribut për këtë fej edhe u lodhe, e lahe. Valaj, s'po ta dishin njerëzit. Edhe çka? E lahe, po t'ja për njerëzit e bone. T'ja për njerëzit e bone. T'ja i bone këtë punë me të ditë njerëzit. Po t'i ka në konë i hutum, po ka në gjeni humë, t'i s'pas ke ditë çka i të bone. Na duhet me bo mirë, me përshkak se e din Allahu dhe që përblet aj. Po para kësaj se kemi borç dhe obligim për të mira që nga dhënë Allahu neve, pastaj obligim dhe njerëzimit që me të jetem. Meselja, do më dhënë, uj për abdes, peshkir për abdes, mund t'ja japish, mund t'a shërbesh, pa marë pasish, aj a është plak, a është i ri, a është i smur, a është i shëndosh, a ka nevoj, a s'ka nevoj, është një forme dhe do të fitimit të sevapeve që ti e bën duke i ofru ujë për abdest apo peshkirin me fshi abdest apo çdo gjë që ndihmon ata në punë të mira. Gjithashtu për mësime dhe porosive që i kuptojmë nga kjo rast dhe kjo ndodhi, përpjekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për të përmirësuar dhe edukuar shokët e tij. Se shikoni, ky ashabi kujdesej me të madhe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po të njëjtin kujdes e fiton të nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe kështu ka me shku për herë, vllazërin, ta dini. Nëse ti bën mirë dikujt, mos kujtosh që s'ka me ta kthit mirën me të mirë. Do të thonë 1 2 3 po, ama zakonisht e mira kthehet me të mirë. Edhe në popull i thot një fjalë të urtë, bënë të mirë, ngjyen deti. Mirë, po të gjithë që kanë bënë mirë janë bindë se s'ka kalu shumë që e mire ka këti me të mirë. Pe Allahu dhu gjelale, ka që di kam për njerëzve që mja këti atë mirë me të mirë. Dhe shumicin e raseve s'ka metë për ahiret. E mire në dunjo, i është shpërblija aty që në dunjo, e më s'lasim për shpërblimin që e për atë në ahiret, kur delë për Allahu subhanahu wa ta'ala. Për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kujdeset për shokët e tij, për edukimin dhe për mësimin e tyre, ashtu si kur se mjeku i sinqert, me dhemshuri, i kujdeshëm, kujdeset për pacientin e tij që ta shëron në formën më të mirë. Dhe normalisht, nëse mjeku nuk ka bashkëpunim me pacientin, do ta ketë më vështirë ta përcakton diagnozën dhe terapin. Kur pacienti është
ka bashkëpunim me mjekun, është kooperativ me mjekun, atër kjo shumë me ndihmon mjekun për të përcaktu diagnozën dhe për të përcaktu terapinë. Andaj ishte ky dialog mes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe normalisht ai kërkoi diçka, edhe ki ja dha receptën, nëse e praktikon e mrin rezultatin ku ai don me mrin. Principe dhe porosive që dalin nga kjo hadith, shërimi i gradave të ibadetit, dhe se njeriu me plotësimin e ibadetit në dynjë i plotëson edhe gradat në ahiret. Andë gjeneti, si kurse gjithë edhim, është shkallë, është grada. Ki musime qenë të dera gjenetit, dhe ki musime qenë në firdaus, në gradën më të lartë të gjenetit. Prej te, më varët me qka do të mjaftohësh. Për te e më varët ku do të arish. Për te e më varët sa lartë do të shkësh. Prej qafit. Prej punës tënde të sinqerë që e bërë në këtë jetë. Që të ka dhënë Allahu në disponim. Duke unë dëlidhë ma adithin e djeshëm, duke mos i nënçmu vepat e mira, sa do të vogla që ata, dhe duke mos i nënçmu mëkatet gjithë ashtu sa do që janë të vogla ata. Mos flasim për të mëdhajat, po edhe të voglat, edhe të gjitha ato bashkë të ngrisin me lejen dhe ndihmën Allahut në gradat e lartë. Mësimi dhe porosia tjetër që dal nga kjo hadith, fakti se shumica e shoqëruesve të afërt të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishin fukara. Shumica e shoqëruesve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të afërt ishin fukara. Dhe kështu ka qenë me ndjekësit e të gjithë pejgamberëve të Allahut dhul xhelal, siç tregohet edhe qartë në dialogun mes Heraklit dhe Ebu Sufjanit, kur e pyet për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kush është ndjekësi i tij, tha shumica e fukarave të Mekës. Tha kështu është puna e gjithë pejgamberëve. A dini pse? Se pasaniku është i angazhuar me pasurinë e tij. Ai që ka mbrinë një stadion të pasurisë s'mund mendej të rahat pa punu për ta marrë statusin që ka apo për të arritë atë. Dhe aty shpesh herë nuk jet kohë me ardhmë në xhami. Nuk jet kohë me ardhmë des. Nuk jet kohë me marr pjesë në punë të mira. Shembull konkret, Omeri radiallahu anhu, që thot? Thot, e kishmi një bafshë në periferitë Medinës. Dhe u detyruam që unë dhe kojshia im të ndahemi me ndrime, me shku në xhamit për nga metë, ose me marrë dituri. Me automatizim a një ditë së mujke më ardhë. Ama Ebu Firasi, Ebu Hurere, edhe të tjerët për ditë, jo për ditë, për 25 orë, 20 orë të plota, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Vazhdimisht. S'ka asha. As me rujt, as me shtu. Edhe se ka atë gajle. Se ka qëtër agendë një jetën në ti. Pastaj, qëka tha? Handhaleja. Tha munafik handhale. Pse? Tha kur kthejmi në shtëpi, në familjet tona dhe në pasurin tonë, harojmë për kujtimin e pejgamberit arsen për ahiret dhe gjennet. Edhe më duket vetja munafik, atje një nivel, këtu një nivel. Atje një gjendje, këtu një gjendje. Ebu Bekri, shka tha? Tha, vallaj edhe mu përdo, dhe thot, puna, dynjoja, pasuria, të habit, të merë prej koncentrimit tanë, për qendrimit tanë, dhe normalisht nuk mund është me qenë të afer pejgamberit arsen, si kurse ajtë s'ka detyra dhe angazhime dhe obligime. Shumë e logjikshme është kjo. Po normalisht kjo ka të bën edhe me prioritetet që ke caktuar në jetën tënde. Që shumë më rëndësi. Cili është prioriteti jot kryesor në jetën tënde? Dynjoja apo ahireti? Gjeneralisht shiku. Pastaj i detajlizon këto plan programe të jetës tënde, duke vendosur listën e prioriteteve, edhe aty pastaj ti e shef veten çfarë niveli të imanit, takvallokut,
devotshmëris dhe flijimit je. Sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam principeve dhe porosive që dalin është se synimi kryesor i tyre ka qenë të fitojnë kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala dhe të jenë shoqëruesit e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në xhennet. Pse? Sepse shikimi i tyre rreth dunjas ishte se dunjaja është një vend kalimtar, një urrë e cila më qënë mua në anën tjetër. Dhe ti, a ka logik me netë nur? Ska logik. A ka logik me ndërtu shpi nur? Ska logik. A ka logik ti këtë jetët me kalu nur? Ska logik. Andaj e këpëton dë njënë si ur, kalimi, vetëm, se jetëa e ti e përhershme është atje. Edhe ta shpërshojmë ti për një jetë modeste në dunjo punon 10 orë. Punon vazhdimisht. Bësh një shtëpi komode, të kesh kushte të mira. Po mirë, nesër po vdiqe. Ku do të shkosh? Këtë shtëpi, këtë pallat që më lën atje çka ke vënë? A do shkosh për një pallati të mirë, një më të mirë? Apo do shkosh për një pallati të mirë në një shtëpi të prishur atje? Çka i tha Ebu Hazimi Suleiman ibn Abdul Melikut Khalifes, kur i tha, pse njerëzit tha e dojnë dunjon dhe urejnë ahiretin? Përgjigje shumë thjesht. A ka, tha dëshin, njeri me shku, tha, prej shtëpis, palatit, shtëpisë mirë, në shtëpi të keqe? Tha, askush nuk do. Tha, ashtu, ai që ka ndërtu dunjon dhe ka prish ahiretin, s'don me shku nga palati shtëpi të prishur. A me kundër ta, kur ti jeton shtëpi të prishën, të vjetër, të keqët, ngusht, por këndërtu palata atje, ti me padurim e për të momentin ku të kalojsh nga kjo shtëpi në shtëpi. Hama shpesh njëve në humbën kresisht nga kujtesa jonë, këto nocione, këto kuptime dhe këto dhe më thonje. Gjithashtu përësime dhe porosive që dalin, është se edukat, moral, është kushtë të bënë një të mirë, tja këthejsh të mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, men sana i liku marufen ve ka e fi uhu. Kush u bën një të mirë, këthejani. Me të mirë. E nëse smundeni, atër spaku lutuni për te. Atër lutuni për te. Dhe thotë pejgamberi sallallahu prej këthimi të mirë, është i thuash ati që të ka bënë të mirë gjezak Allahu khajra. Allahu të shpërblef me të mira. Edukat islame, kush të bënë një të mirë, tja këthejsh me të mirë. Nëse s'mundësh me vepër, s'paku tja dish për ndër, edhe të thësh Allahu të shpërblef me të mira. Këtë vepër dhe këtë kontribut dhe këtë të mirë, që më ke bo. E kush i akthen të mirën me të mirë dhe kush që lutet për te e ka qurë në vend dhe thot një lavdat edhe një mirë njohje të mirë dhe ati që ka bo të të mirë. Pra këtë e mësime dhe porosi që mund dalin nga ky hadith i pejgamberit edhe të tjera të shumëta mjaftoj me kaq duke lutë Allahum dhu gjelal në bëm për atyre që ndihmojnë vetën me namaz për që jenë shëshërusit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në ahiret. Arsim Allah në ebdjetë të dobishme dhe vepra të mira.